Atyre përshëndetje, jemi këtu në ekspozitën e dytë të ansamblit artistik Altërsia. Së pari unë dua të falenderoj prindrit, të cilët janë ata instaktorë që marrin pjesë për fëmijët që të vazhdojnë një rrugëtim të gjatë drejt artit. Dua të falenderoj edhe artistët e rinj që janë aq të talentuar. Gjithashtu dua të falenderoj dhe zotin e Tem Gegën për mundësinë dhe dua t'ju uroj fëmijëve një rrugë plot ngjyra drejt suksesit dhe drejt artit. Përshëndetje, jemi këtu në ekspozitën e dytë të krijuar nga ansambli Altërsia. Jam vërtet shumë e lumtur që marr pjesë në këtë ekspozitë, për shkak se çdo fëmijë ka shprehur ndjenjat e tij më së miri në këto piktura. Pikturat e mia vërtet janë përpjekur që t'i bëj më së miri, për shkak se kam një mësuese jashtëzakonisht shumë të përkushtuar, edhe jam përpjekur që bëj më të mirën time, t'jap më të mirën time që të bëj edhe familjen time më të lumtur. Jam vërtet shumë emocionuar edhe besoj se kjo duket për shkak se është ekspozita ime e parë edhe jam për herë të parë në këtë pozitë. Kështu që shumë faleminderit për çdo mbështetje që më ka dhënë ky kurs edhe jam vërtet shumë e lumtur që jam sot këtu. Përshëndetje të gjithëve, jemi këtu në mjedisën të ansamblit Katërsia. Ansambli Katërsia për të dytën herë organizon ekspozitën e saj. Në çështë të përmëre, kemi një sër pikturash të nga njerëz të xhënës të talentuar të ansamblit Katërsia. Ne ju falenderojmë shumë që na ndiqni dhe ju ftojmë në ekspozitat e tjera. Faleminderit që morët pjesë në ditën e edicionin e dytë të ekspozitës së pikturës të ansamblit Katërsia. Në fakt, ne bëjmë shumë ekspozita, por kjo është e titullume vazhdimisht për Krishtlindjet dhe vitin e ri do të ngeli edicioni i dytë. Vjet e bëm ke Pallati i Kulturës KAMS dhe si vjet e kemi bëm këtu. Faleminderit që na keni mbështetur vazhdimisht, se pa ju ne nuk hecim dot përpara. Kalamajt i keni të mrekullueshëm dhe të talentuar në pikturë edhe në gjithçka. Në pjesëmarrjen tonë sot na nderon drejtori i Pallatit të Kulturës, Fred. Fredi që e pse e dini, një dorë tërfitje për Fredin. Me zyqën që ka përgatitur fëmijët në mënyrën më të them që ka dhënë për artin, ja ku keni dhe besoj se edhe kjo një dorë tërfitje, Sofika Leshi. Duhet ta falenderojmë Sofikën që ke fëmija më i vogël, ka arritur që ta bëj një pikturë që nuk do ta përsëris, është një nga pikturat që e realizoi një i madh. Edhe një dorë tërkitje, brava Sofika që na vjen. Aktori, besoj se e dini, Zani, aktori humorit që merr pjesë është dhe nëndrejtori i ansamblit Katërsia, që ndjek hap pas hapi punimet e artit të pikturës. Një dorë tërkitje. Shumë e kënaqur që ndodhem këtu përpara jush, sepse jam përpjekur shumë të arrij një rezultat shumë të lartë, edhe nëpërmjet kësaj ekspozite mund të tregoj edhe punën time. Faleminderit ju prindër që na ndihmoni në çdo moment dhe jeni për krah nesh në çdo moment. Faleminderit për çdo lloj shpenzimi që keni bërë për ne, sepse e kemi të nevojshme për krahjen tuaj edhe çdo gjë tuaj, kështu që faleminderit. Doja për shkak se ka bërë shumë për ne, është përpjekur shumë për ne, edhe ndoshta edhe nëse ka qenë në gjendjen e saj më të keqe, ne na ka mbajtur më së miri. Kështu që është e gjitha puna e saj, është e gjitha
dashuria e saj për artin, kështu që një duar të rëkitje për zyshe në rrasë. Si që thamë, drejtori Pallatit Kulturës, dy fjallë për ekspozitën. Falenderit për dorëdërkitjet, falenderit për ftesën. Unë në fakt ngjela shumë impresionuar nga ajo puna që bash. Vërtet duhet të falendru Zysha për punën që ka përmendur. Në qoftë se tha e temi tha që nxënësit tanë shkojnë në Akademinë të Arteve. Akademia e Arteve fillon nga baza, nga zero. Ato që zgjejnë talentët që kanë dhunti ose që duan të shkojnë drejt artit. Nuk shkojnë drejt artit në moshën akademisë arteve, po nuk i gjeti zysha ose profesoresha tjetër përkatëse për si pas asaj zhanërët përkatës. Unë jam shumë impresionuar e thash për pjesën që pash, ishte një punë shumë e mirë nga nxënësit, nga fëmijët, dhe meritojnë shumë respekt dhe mirënjohje dhe prindrit që i mbështesin dhe ju që i rini pranë. Jam shumë i kënaqur me vazhdimin e kursit. Jam shumë i kënaqur nga gjithë personeli i kartërsis. Dhe falenderoj Zushën, falenderoj të gjithë këta që e përgjigjen për këtë kurs. Une jam shumë i kënaqur sepse ki qëni pa e cënë mirë, shpresoj që ta marrë pa vetë. Djali im ka 2 muaj që është këtu te salla e pikturës dhe unë jam shumë e lumtur që djali im ka ecë shumë mirë. Edhe falenderoj Zyshën, falenderoj drejtorin dhe gjithë stafin këtu që bëjnë organizime të tilla dhe gjëra shumë të bukura për fëmijët tanë. Me të vërtet jam shumë i kënaqur kur pash këtë pikturë kaq të bukura. Ne kaluam ca çaste të vështira nga tërmeti, ndoshta edhe këto ndikuan tek ne. Edhe i qik me langua nga jo rutina tërmetit. Unë jam e falendrojmë shumë drejtojnë ansambli Katërsia për një ndime shumë madhe që ka bërë për fëmijët tanë, sepse këta edhe në të ardhme besej se do të duhet edhe për ndjekjen këtyre aktivitetit. Unë doa t'i uroj që këta artistët e vegjel, artistët e rinj, uroj që jetë atyre t'jetë e mbushur plot me ngjyra. Besoj që kemi një rrugë të gjatë, na prit një rrugë e gjatë dhe e bukur, gjithmonë me punë dhe përpushtim. Atëherë faleminderit edhe njerë ju prindër. Faleminderit.